Jemi drejt për drejt me lajmin më të fundit, ka ndodhur një konflikt tek zona e Shparkut, dhe përpasoj ka mbetur i plagosur një 42 vjeçar. Konflikti ka qenë për një pallat, por me Doriana Bezat do të lidhem tani drejt për drejt për të marrë më tepër informacione. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, u ndodhem te rruga Andre Media në kryeqytet, aty ku pak minuta më përpara ka pasur një konflikt fizik mes dy grupesh, të cilët janë dhe investitor dhe më pas është përdorur dhe arma e zjarrit, ku si pasojë e saj ka mbetur i plagosur një biznesmen 42 vjeçari i identifikuar si Sin Lanaj, po ashtu është plagosur me armë zjarri dhe një kalimtar i rastit i cili fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë që në spital është paraqitur dhe roja e këtij objekti, i cili ka dëmtime nga sende të forta. Bëhet fjalë pikërisht për ndërtimin i cili ndodhet pas meje që është ende i papërfunduar plotësisht. Ky si ndërtim është nga dy biznesmen të ndryshëm, Sin Olanaj dhe Albert Almuçaj, të cilët një investim të përbashkët kanë rënë dakordsi me pronarët, me banorët të këtij pallati për ta ndërtuar brenda vitit 2019. Por kjo kontratë është prishur në mënyrë të njëanshme nga njëri prej pronarëve dhe si pasojë prishjes të kësaj marrëveshje mes tyre, ndërtimi i pallatit i cili pritej që të përfundonte në 2019 nuk ka ndodhur, duke sjell kështu konflikte jo vetëm mes dy pronarëve, por edhe mes tyre dhe banorëve, të cilët gjatë gjithë kësaj kohe që ky ndërtim nuk është përfunduar kanë jetuar me qëra, duke ndikuar kështu edhe në ekonominë familjare të tyre, gjë që ka sjell edhe konflikte të një pasnjëshme. Vetëm 4 ditë më përpara ka pasur një konfrontim fizik mes dy investitorëve, po ashtu edhe banorëve të pallatit, të cilët insistojnë që konfliktet mes këtyre dy biznesmenëve të mos ndikojnë në ndërtim dhe ai të përmbylltet sipas kontratës. Mirpo ka ndërhyrë edhe punonjësit e policisë së shtetit, janë bërë shoqërimet në polici, po ashtu edhe janë bërë shoqërimet në polici, janë marrë Doriana një pyetje, sa persona janë përfshirë në konflikt, sepse përmendë faktin që ka ndodhur një përplasje mes dy grupesh. Sa persona kanë qenë dhe pse është plagosur me sende të forta edhe roja? Ka qenë edhe ai pjesë e konfliktit apo rastësisht? Ka qenë investitori Sin Olanaj fillimisht në këtë objekt së bashku me disa shoqërues të tij, më pas ka ardhur investitori tjetër Albert Almuçaj së bashku dhe ai me persona të tjerë, dhe fillimisht ka pasur një konflikt fizik dhe roja ka qenë sigurisht i pranishëm në objekt, pra shkuar sa është i punësuar si punonjës për të ruajtur perimetrin e këtij objekti ende në ndërtim. Në këtë situatë, pas konfrontimit fizik ka pasur të shtënë me armë zjarri nga grupi Almuçaj, sipas burimeve nga policia e Tiranës, më thonë se personi që ka qëlluar me armë zjarri është identifikuar nga ana e policisë dhe po punohet për kapjen e tij. Pra, tek grupi tjetër ka qenë Almuça apo jo? Përfshirë në konflikt, në debat. Po, investitori tjetër dhe dyshohet se njëri nga personat që e shoqëronte atë është edhe autori i kësaj plagosje. E kuptoj. Faleminderit Doriana për informacionet e përcjella. Faleminderit juve. Kjo ishte lajmi i fundit, ne do të shkëputemi për publicitet.